Profe, Sì, godi. mio. Faleminderit shumë që keni ardhë. Spari, dëshiroj të falenderoj përzemërsisht 192 pedagogët e Universitetit të Shkodrës Luigi Gurakuqi dhe 1049 studentët e këtij universiteti që i besuan projektit tim të transformimit. Ka qenë një votë, siç e kam theksuar, cilësore, një votë inteligjente dhe unë si rektor do të di ta lexoj në mënyrën e duhur një mbështetje të tillë. Jam sinqerisht i prekur nga mbështetja që i është dhënë projektit dhe me këtë votim dhe me këtë rezultat unë do bëj përpjekje maksimale së bashku me ekipin e ri drejtues dhe me gjithë ekipin e Universitetit Luigi Gurakuqi që të rrisim kohezionin e këtij institucioni, që është shumë i nevojshëm dhe natyrisht të nisim një fazë tjetër, një fazë të re, siç kam quajtur, për promovimin apo për përmirësimin më tej të imazhit, të reputacionit dhe të logos së Universitetit Luigi Gurakuqi Shkodër. Së dyti, unë dëshiroj të falenderoj Shkodrën, qytetin tonë, komunitetin shkodran, të cilët më kanë mbështetur në rrjetet sociale, kanë dërguar mesazhe të jashtëzakonshme, me dhjetra, me qindra mesazhe inkurajuese, mbështetëse për mua, çka do të thotë që edhe qyteti ka qenë i përfshirë tush në atmosferën e një gare të tillë, sepse ka të bëjë në fund të ditës me atë që është visari i Veriut me Universitetin Luigi Gurakuqi, që është qendra apo tempulli kryesor i dijes, jo vetëm për Veriun e Shqipërisë, por besoj edhe për rajonin. Kështu që sinqerisht e kam ndier këtë mbështetje gjatë 3 javëve të fushatës, madje edhe pas daljes së rezultatit deri ditën e mbrëmshme kur komisioni institucional i zgjedhjeve shpalli zyrtarisht pra rezultatin fitues të kandidatit për rektor. Së treti, dëshiroj t'ju falenderoj ju, mediave, që keni qenë jashtëzakonisht korrekt, të gatshëm në çdo orë, pranë universitetit, pranë komisionit, pranë meje dhe kandidatëve të tjerë, për panshmërinë, për realizmin dhe për mbështetjen e jashtëzakonshme duke pasqyruar drejt një fushatë të tillë. Sinqerisht ju falenderoj mediat lokale dhe siç ju kam premtuar në kuadër të asaj logoje që unë kam deklaruar që në fillim të fushatës, pra tradit, transparencë, transformim, unë do jem jashtëzakonisht i hapur me median lokale, jo vetëm unë, por i gjithë ekipi i universitetit, ekipi i ri drejtues, sepse në fund të ditës transparencë do të thotë pra që ne të jemi të hapur ndaj qytetit, të jemi të hapur ndaj kritikës, të jemi të hapur ndaj inovacionit, të jemi të hapur ndaj medias dhe absolutisht unë do jem një bashkëpunëtor shumë i afërt i juaj dhe do të mirëpres në çdo kohë edhe kritikën tuaj. Kështu që sinqerisht duhet ta mbyll këtë prononcim të shkurtër me falënderimin që un kam për mediat lokale, për gazetarët dhe për televizorët. Ajo që dëshiroj të them së fundi është që i bëj thirrje ekipit aktual drejtues që të mbyll me sukses këtë vit akademik, sepse ka shumë punë, janë ditë të fundit të mbylljes së këtij viti akademik dhe ka intensitet për hir të vërtetës dhe për mua si rektori i zgjedhur, natyrisht mund të ketë shumë pak ditë pushime, por në tërsi vërtet nuk do ketë një verë e cila do jetë e përqendruar tek po them tek festat apo tek takimet e tjera festive të natyrës festive, sepse gara tashti është mbyllur. Ne gjithë kemi bërë zgjedhjen tonë dhe ne na presin punë të mëdha për nisjen e vitit të ri akademik 2024-2025, në mënyrë që të zbatojmë, të implementojmë dhe të kthejmë në realitet ato premtime që unë i kam bërë me departamentet, me fakultetet dhe me studentet. Kështu që në këtë kuptim unë i bëj thirrje gjithë pedagogëve që të rikthehen me energji të reja për vitin e ardhshëm akademik, sepse punë të mëdha na presin në këtë universitet. Nuk është e lehtë pra që të fillosh ngritjen, që të implementosh projektin e rritjes dhe të zhvillimit, po unë jam sigur që me bashkëpunim, unë jam sigur që me vullnet të mirë, ne gjithë së bashku do t'ja dalim. Do doja madje që diskutimet apo debatet për zgjedhje të përfundojnë këtu. Dhe kjo është një garë, ishte një garë normale,
është një garë që ndodh në mënyrë periodike një herë në 4 vite, tashmë zgjedhja është bërë e qartë dhe ne do të ecim para gjithë bashku. Faleminderit edhe një herë. Veprimi më i parë dhe më i shpejtë që do të ndërmendni si rektor tani. Unë kam theksuar edhe në të kaluarën, në takimet me ju, edhe kam thënë që unë do pres me komisionin Kizin, pra, për të nxjerr fituesit e anëtarëve të Senatit, edhe të strukturave të reja drejtuese, drejtuese departamente dhe dekant, sepse mund ketë apelime e kështu me radhë, dhe pastaj unë do ulem me to përpara se të fillojë viti akademik, pra siç thash gjatë verës, nuk do ketë pushim për mund verë dhe ne do të mendojmë se cilat janë ato masat menjëherëshme, herë urgjente që kanë bënë me nisjen normale të vitit të ri akademik. Natyrisht pastaj unë do, siç kam thënë, do kontaktoj me bordin administrimit, me administratorin dhe në ditët në vijim do ta shohim, nuk është se kam diçka të qartë në kokë tani se cila do jetë si thosh vendimi i parë ose masa e parë që. Për mua ka shumë rëndësi që ky kapitull tani është mbyllur, zgjedhja është e qartë dhe ne do të ecim gjithë së bashku përpara. Prandaj unë thash i dëshiroj të falenderoj 192 pedagogët e këtij universiteti që kanë votuar me datën 21. Ai honoruar rivalet me dorë? Po, po, për his vërtet, njëra prej rivaleve që natën që mbrëm edhe kolegja tjetër, kandidatja tjetër profesor Raimonda, pasi u firmos vendimi pra që një kandidatin Gjuraj si fitues, kandidatja tjetër Raimonda më ka uruar në fund të mbledhjes, ka qenë një mbledhje maraton me ram rreth 6 orë, po e ka marrë urimin nga profesoresh Qira. Profesor, 4 muaj nga nisja vitit akademik. Paka shumë është afati kur të duhet gjithë që ati e gati. Ka të minxuaj edhe ekipin bashkë drejtues, apo të ta vendos një proces të dytë? Me qënë se besoj në projektin tuaj do t'i duhet edhe mështetja, pra ka një ekip që do të bashkë drejtoni me to, apo do t'i një gatshëm të avioni edhe me këtë ekip që është? Tani, spari, përsëri si që kam deklaruar, edhe në takimit e mija me departamentet dhe me fakultetet, po dhe me ju gazetartë, formula qeverisës universitetit është përcaktuar. Do të thotë që ekipi im qeverisës janë ato përgjegjës departamentesh, apo drejtues departamentesh, më saktë, dekan, dhe antarë të senatit të cilet i kanë zgjedhur kjo trup, zgjellëse prej 192 pedagogësh. Që në këte kuptim, zyrat e tjera i kanë, punojësit e tyre, i kanë drejtuesit e tyre dhe unë absolutisht edhe në emër të vazhdimësisë institucionale do vijoj bashkëpunimin me këdo i cili ka respektuar ligjin e arsimit lartë të 10-2015, ka respektuar statutin e Universitetit të Shkodrës Luç Gurakuqi dhe rregulloret e programeve të studimit. Kështu që në këtë kuptim, secili prej tyre mund të jetë nesër një bashkëpunëtor i imi në ekipin e ngushtë, por siç e thash, formula është shumë e qartë. Ato secili meritojnë pra që të drejtojnë mbi bazën e kritereve. Kështu që në këtë kuptim unë nuk e kam preokupacion, pra që t'ju them ju sot, edhe nuk e kam patur edhe gjatë fushatës se cili do ishte ekipi i ri drejtues. Ekipi i ri drejtues janë ato që janë zgjedhur prej pedagogëve dhe studentëve.